Partia Demokratike dënon sjelljen arrogante me dhomat amerikane dhe gjermane të tregtis. I kujtojmë opinionit publik se ato janë të vetmet institucione përveç opozitës të pakapura nga qeveria. Kjo është arsyeja sepse Edi Rama shkumzon. Duke mbështetur sërisht qëndrimin e dhomave, falenderojmë trupën e biznesit huaj që punon në Shqipëri. Një akt heroizmi në kushtet e një qeverie armiqësore me ta. Rithekësojmë fort rrezikun që sjell amnistia fiskale Rama, Ahmetaj, Gjiknuri, Veliaj. Potpuria e skandaleve të kësaj qeverie e ka vullosur motivin pas kësaj amnistie. Çunat problematik të botës krimit dhe bravo çunat e qeverisë duan të përmbyllin etapën e fundit të kontratës të tyre. Të legalizojnë jo vetëm parat e pista, por dhe të normalizojnë të keqen. Kalimi kësaj pakete e rrezikon Shqipërinë.